Mirëmbrëma nderuar televizionistë, ju flas nga studio emisionit Opinion si çdo të hënë, martë, mërkurë në orën 22:30 minuta dhe ditën e njëjtë në orën 21, siç e keni ndjekur dhe nga spoti i 3 ditëve të fundit i ftuari sotëm është zëvendës kryeministri dhe ministri i ekonomisë zoti Ilir Meta. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Meta. Mirëmbrëma. Keni ardhur në qendër të vëmendjes mediatike, jo se s'keni qenë për një kohë gjatë, por jeni kthyer si pasojë e debatit ose e ballavaqimit mes jush dhe nën kryetarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe ish-ministrit paraardhës Ministrinë që ju drejtoni zotit Prifti. Debat që ka mbajtur ngjall gazetat në javën e fundit dhe unë fakt doja ta filloja me këtë duke bërë një pyetje të mirëfillt. Çfarë nuk funksionoi mes jush dhe Priftit? Nuk ekziston asnjë debat midis me dhe zotit Prifti. Në distancë po, me deklarata dhe kundër deklarata. Flas për një debat politik. Dhe çdo gjë është politik në fakt në këtë vend. Jo, jo. Flas për debat politik, për debat ideor, për një debat parimor, për një debat që vlen. Atëherë nuk kam funksionuar kulisat të bje. Ska lidhe kjo fare me kulisat. Çdo që ka funksionuar në mënyrën më transparente dhe më parimore. Dhe natyrisht, unë s'mund mbaj përgjegjësi për deklaratat personale të cilit do antari apo përfaqësuesi të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Por ju keni kërkuar largimin e zotit Prifti? Për po? Nuk bëhet fjala për çështje largimi, absolutisht, nuk bëhet fjala për një rikompozim të LDS-së në qeverisje dhe për performancën e saj si forcë politike brenda vendit. Zoti Prifti, dhe, po. Dhe për këtë arsye, prej kohësh ka qenë një presion i vetë strukturave të Lëvizjes Socialiste për Integrim lidhur me lëvizjen time nga posti ministri të jashtëm. Për shkak të pamundësisë fizike për të përmbushur detyrimet e mia si kryetar i kësaj force politike. Zoti Meta, përse përderisa ju keni thënë që jeni larguar nga posti ministri të jashtëm dhe keni shkuar në atë ekonomisë që mos ndodheshit, mos u thonit shumë mjashtë shtetit, një gjë që kërkon posti ministri të jashtëm në mënyrë që të ishit në kontakt me strukturat e partisë. Përse nuk u larguat nga ministri i jashtëm, mbeteshit thjesht zëvendës kryeministër për të pasur kohë? Përse nuk u bët ministër i shëndetësisë dhe ta lini zotit Priftin postën e tij? Pra, largimi ka të bëjë me largimin, sepse të gjitha pyetjet tuaja bëhen në funksion të zotit Prifti apo të qëndrimit ti për këtë çështje. Ndërkohë që vendimi i kryesisë Lëvizjes Socialiste për Integrim nuk është marrë as në funksion të zotit Prifti, as në funksion të zotit Meta dhe të askujt tjetër, por është marrë në funksion të një funksionimi më të mirë të Lëvizjes Socialiste për Integrim si forcë politike dhe si një forcë qeverise, partnere në një koalicion ku dihet se dhe shumica e premtimeve që u interesojnë qytetarëve janë pikërisht ato me karakter ekonomik dhe social. Kjo rikompozim ishte në më të mirë të LSI-s. Pse mos bëjnë mirë kuptim me zotin Prifti? Absolutisht që kjo është çështje që është diskutuar prej kohësh dhe natyrisht që unë i kam bërë të gjitha përpjekjet për një mirëkuptim. Si ka punuar zoti Prifti si ministri i ekonomisë zoti Meta? Unë nuk mund të bëj dot një vlerësim shumë konkret dhe specifik dhe detyrohem të bashkohem me vlerësimin e kryeministit Berisha, i cili ka qenë më pranë zotit Prifti këtu, sepse unë kam qenë larg këtij dhe larg gjithë përfaqësuesve të Lëvizjes Socialiste për Integrim në qeverisje. Kur ju ka lindur ju ideja për ta zëvendësuar zotin Prifti ose për të shkuar ju në postën e zotit Prifti? Kjo nuk është një çështje për të zëvendësuar. Kryeministri Berisha ka thënë që ju keni qenë korrik që e kërkoni këtë gjë. Jo, kjo çështje është diskutuar që në muajin mars. Po. Dhe ka qenë si rezultat i pamundësisë së forcës sonë politike për të ristrukturuar vetë vetën në bazë edhe të statutit saj, sepse dihet që për shkak të shumë angazhimeve të jashtëzakonshme gjatë të viti kalendarik, unë kam qenë si pas statistikave të vetë të Ministrisë Jashtme 135 ditë jashtë vendit. Gjë që duke qartë që në fillimet e qeverisës që e bënte shumë të vështirë, të pamundur një funksionim efektiv si ministri i jashtëm, por njëkohësisht edhe plotësimin e detyrimeve ndaj forcës politike që më ka bërë mua zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm, që bëri zotin Prifti ministri i ekonomisë, bëri zotin Vasili dhe ka bërë dhe shumë përfaqësues të tjerë të saj që të jenë në funksione ekzekutive sot. Zoti Meta, gjithsesi shkuari juaj te ministri i ekonomisë ngjall një dyshim se do bëhet fjalë për një ministri që administron fonde të mëdha, që jep leje, koncesione dhe shumë benefite të tjera. Nuk besoj se kjo ka ngjallë ndonjë ndryshim. Përkundërzi, kjo ka arritur optimizmin se do të rritet transparenca dhe unë dua t'ju siguroj juve dhe t'i siguroj të gjithë
që kjo ministri do të jetë modeli i transparencës. Ka pasur... I transparencës me opinionin publik, i transparencës me biznesin, i transparencës me qytetarët që përfitojnë shërbime për saj dhe investorët e uaj, i transparencës me gjithë institucionet e tjera të shtetit. Nëse unë i referohem që ju po përdorni shumë fjalën transparencë, nëse unë i referohem sërish akuzave të zotit Prifti, ju nuk keni qenë transparent as me deklarimin e pasurisë tuaj sipas tij. Keni fshehur të paktën një seri gjërash që sipas tij bëhet fjalë për një guroren skrapar, apartamente në Tiranë, toka dhe vila mbrëmjet. A është realisht, po e bëj pyetjen të drejtë për drejtë, a është realisht deklarimi juaj i pasurisë, ajo çka ju keni në të vërtetë në posedimin tuaj? Që t'jem shumë i sinqert me ju, e vetëmja pasuri që unë sot do të mund kisha, do t'ishte vlera aksioneve që do të mund kisha në fabrikën e tullave, ku është aksioner dhe zoti Prifti, sepse dritani, si shok shumë i mirë, në atë kohë, më ftoj dhe mua që të bësh aksioner, por unë asiherë, as kam patur, ju keni pasur një ofertë për të bërë aksioner në të njëjtën fabrikë ku zoti Prifti? Po, brenda atyre mundësive që unë mund kisha, që natyrisht nuk e kisha, dhe nuk kam patur dhe nuk kam ndërmend asnjëherë që të merrem me prona, me biznese, sepse nuk është ky as qëllimi im dhe nuk është ky as hobi im në kuptimin e angazhimeve dhe të kënaqësive. Nga ka lindur kjo personale zotit Prifti atëherë? Megjithatë, po, nuk e di se nga ka lindur. Zoti Prifti nuk duhet të vënohet për të çuar në prokurori të gjitha faktet dhe cili do tjetër. Në qofë se ka bërë deklarat tjilë, si kur së është prezentuar në media, nuk duhet vënohet së denoncuari çdo lloj fsheje pasurie, apo çdo lloj përdorimi, ku diun, të personave të tjerë, si pas ti. Dhe njëkosisht, për çdo minutë vënes, banë përgjegjësi para ligjit. Sëpse i njeri që di që dikush ka shkryer një shkelje ligjore dhe këtë gjë nuk e denoncon, mbani përgjegjësi të madhe. Ky është një kërcënim për zotin Prifti? Jo, jo, absolutisht. Është një ftesë për të nxituar, për të mos humbur asnjë sekondë, jo vetëm ai, po cili do. I cili ka dieni për prona, për pasuri, për aksione, a ku di unë. Por unë mund t'ju them me sinqeritet që duke u njohur me i deklarat tillë në media, përfundimisht arrita të zbuloj se ndoshta kam diçka që nuk e kam deklaruar dhe që ka të bëj me pronsinë e vajzës ime të vogël Era, 5 vjeç, me një lepur i cili është vetëm pak muaj. Çështja e lepurëve janë çështje sensitive këto ditë, zoti. Jo, ky është një lepur i vërtet edhe quhet Jessica, por nuk besoj se kjo mund të hyjë në dhe nuk mund të jetë në një faj i madh në rast se nuk është deklaruar. Megjithatë, kjo mund të jetë një lloj ironie, sepse zoti Prifti është shprehur që absolutisht ju i keni dërguar vazhdimisht miq dhe familjarë tuaj për të marrë, për të përfituar në rrugë jo ligjore, pra jo të ndershme përfitime që lidheshin me ministrin e tij. Mendoj se çdo sekondë e humbur në këtë drejtim është tërësisht e padenjë për mua. Është e padenjë për mua për shkak të përgjegjësive të mia politike. Megjithatë ju jeni detyruar dhe detyrave shumë të mëdha. Jeni disa prej akuzave konkrete që ka bërë dhe u kanë renditur disa. Akuzat çohen në prokurori. Problemet dhe qëndrimet politike sillen në forumet e partisë. Besoj që këtë gjë do ta aksesuar dhe ky zotri prej 10 vitesh që merret me politikë. Në forumet e partisë, sipas ti, ju jeni shumë autoritar dhe nuk keni lejuar asnjë zë me përshtimin e dyre që janë servil dhe të bindur dhe jush. Më i bindur dritani ka qenë dritani. Zoti Meta, a kishit biseduar ju paraprakisht me Priftin për lëvizjen e tij? Po, ne kemi biseduar këtë çështje edhe me zotin Prifti, me zotin Vasilje, me kolegë tjerë, sepse dhe cili ka qenë reagimi? Cili ka qenë reagimi i tij? Cili ka qenë reagimi? Madje unë kam ftuar për të bërë një rokat, që ai shkonte ministrin e jashtëm, por ai kishte probleme për udhëtimin me avion. Dhe unë kam qenë hapur për të bërë ministri jashtëm? Po, po. Madje para disa muajsh, edhe përpara se merresh ky vendim i kryesisë, unë kam kërkuar takoj me të. Ai më shmangur mua nga takimi përpara mbledhjes. Unë kam pritur deri në momentin e fundit, por natyrisht është drejtë e tij që takohet me kryeministin Berisha, mos takohet me kryetarin e partisë tij, është çështje e tij. Zoti Meta, ju e keni quajtur, nuk besoj që ka bërë gabim që ka takuar kryeministrin. Është gjë më normale. Jo, ka bërë gjë shumë mirë, po duhet vinë të takosh me mua. Por zoti Meta, ju e keni quajtur në një prononcim të disa ditëve më parë zotin Prifti pak të lajthitur, që ka lajthitje të herpasershme. A mund t'i afroni të njeriu që ka lajthitje të tilla postën e ministrit të jashtëm? Kjo është një kuptim figurativ. Kjo është një kuptim figurativ. Po të mos u mbasim kohë,
pasi unë besoj. Atëherë i kthem dhe i punim tjetër. Unë besoj se me Zoti Prici tha që do bisedonte me ju pas shkarkimit. A keni folur pas shkarkimit? Po kemi folur, por këtu nuk jam më gjatë rëndësishme mendoj. E rëndësishme është ajo që ndodhi dje në kryeqytet, një manifestim i jashtëzakonshëm i demokracisë së brendshme, në një forcë politike, një garë model dhe ku protagonist janë jo vetëm dy intelektual, por janë dy njerëz të cilë u janë ofruar mundësi për të përfaqësuar lësinë në postet të larta të qeverisjes dhe nuk kanë pranuar, sepse jo të gjithë vinë lësi për të marrë funksione dhe poste drejtuese, por kanë qenë dhe janë një model i angazhimit qytetar dhe politik. Do t'ju pyes për zgjedhjen e zotit Ropej dhe ky standard i ri që Lëvizja Socialiste Peter Grim sjell në kryeqytet dhe që do ta përçojë në gjithë Shqipërinë. Po po zoti Meta, me rreth 3000 votues të LSI-s kur keni 4200. 4200 antar. Kur keni pasur në 2007 25000 votues. Si, janë 4200 antar. Antar. Po, mendoj që është pjesëmarrje shumë e lartë. Janë antar me karta, janë antar të cilët votojnë në mënyrën më të rregullt dhe po të shumëzohet me 5 me 6 një antar partie, ju e kuptoni se sa vota shkojnë. Ju jeni sigur që kjo ky numër shumëzohet me 4-5, me 5-6? Absolutisht, po kjo është që është një koeficient i pranuar në gjithë botën. Zoti Meta, edhe kam të 2-3 pika tjera që lidhen me të njëjtën. Ka një akuzë konkrete të zotit Prifti që segmente të caktuara të kësaj majorance, ku është përmendur emri i zëvendës drejtorit përgjithshëm të policisë, zotit Kuliqi, kanë tentu i meren me kontrabandën e naftës dhe i është bërë presion dhe ati vetë për ta toleruar. Ju keni pasur dieni për këtë akuzë? Absolutisht. Unë e di se marrëdhëniet midis tyre kanë qenë shumë të mira, me që përmendët një nuk person konkret. Nuk ju ka vënë dieni zoti Prifti përpara kësaj? Absolutisht, absolutisht, absolutisht. Dhe nuk e kuptoj se si një ministër mund ta di se një segment apo të cili do bën një aktivitet i kontrabandë dhe nuk denoncon prokurori. Kjo është një gabim shumë i rëndë, por kjo nuk është një problem që duhet ta sqarojmë. Edhe ju keni nuk e akuzuat ose nuk e çuat në prokurori zotin Prifti lidhur me deklarimin e tij të pasurisë, ndërkohë që zoti Rama, Luan Rama, ka bërë shumë gabime. Sekretari i përgjithshëm ka deklaruar që absolutisht që po Luan Rama ka bërë shumë gabim, megjithëse ai pretendon se më shumë ka qenë një interpretim i medjave. Po, pasi Lëvizja Socialiste për Integrim ka patur qëndrim shumë parimor në këtë çështje, nuk është bashkuar me akuzat e përbindshme të Edi Ramës dhe të Partisë Socialiste ndaj zotit Prifti. Ndërkohë ju kanë gjallur shqetësim fakti që zoti Prifti ka deklaruar 1.8 milion euro të bëra brenda një viti. Nuk ishte një surprizë për mua pjesëmarrja e tij në këtë fabrikë në Tullë. Sua thash që po të çështje mua më kishte thënë prej disa vitesh, po pra. Po. Madje edhe më kishte propozuar apo jo që nëse ti ke mundësi, futu dhe ti aksioner pa anë gjë të keqe në këtë fabrik. Pra unë kam ditur. Dhe fakti që deklaron është i gjë pozitive, nuk është i gjë negative. Fakti që i ka shitur aksionet përsëri është i fakt pozitiv sepse për shkak të detyrës që ka patur përbënte një konflikt interesi. Çështjet e tjera i vet ka thënë që organet përkatëse janë të ftuara doon që ta verifikojnë. Kaq. Dhe dy pyetje tjera që lidhen me këtë për të kaluar një pikë tjetër. Ju keni thënë që zoti Prifti, mos vazhdojmë, zoti Prifti ju ka bërë shantazh. Mos vazhdojmë me muhabete KPD-ja. Gjithsesi, zoti Prifti ju ka bërë shantazh. KPD-ja nuk është tek LSI-ja. KPD-ja. Unë kam ikur prej 6 vjetësh nga KPD-ja. Po KPD-ja nuk është më as. Kush nuk ndahet dot nga KPD-ja? Ti e ka Partia Socialiste, i është ndryuar emri dhe nuk quhet më KPD. Tash ikë, atje është KPD-ja. Asamble, është diçka tjetër. Atje është KPD-ja. Zoti Meta, ju keni thënë që zoti Prifti ka bërë shantazh. Çfarë do të thënë ka bërë shantazh? Dhe si mund bëj një ministër shantazh një ministri tjetër? Tani, nuk dua të merrem me çështjet që kanë kaluar. Kemi shumë punë përpara. Vetëm në javë që unë jam angazhuar plotësisht të brenda vendit, ka një lëvizje të jashtëzakonshme të strukturave të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ju keni thënë që zoti Prifti është peng i krimit të organizuar. Ç'do të thënë? Natyrisht që e ka qenë dhe është nën presione sepse tjera gjëra ne kemi biseduar dhe shikojmë një paraqitje në televizione me qëndrime të cilat nuk ndihmojnë as personalitetin e tij dhe investimin që ai ka bërë në LSI, që nga themelimi i saj dhe që për fat të keq synojnë të dëmtojnë në mënyrë të pandershme Lëvizjen Socialiste për Integrim. Dhe natyrisht që këto bën një presion sepse nuk ka asnjë arsye që të kishte një raport tillë. Zoti Prifti është nën kryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim. A do tentoni ju ta largoni nga partia? Absolutisht jo. Jo, zotin Prifti, s'kam largua si njeri, për kundrazi.
Madje edhe ata që janë larguar dhe një pjesë e tyre kanë kërkuar që të rikthehen, janë të ftuar siç u bë gara e Tiranës dje. Një garë model, kështu që do të bëhen gjitha garat në gjithë Shqipërinë dhe absolutisht secili do të vlerësohet. A keni dieni ju raport që, zodi, me aktivitetin, me kontributin, me vlerat që sjell? A keni dieni ju që zoti Priti ka pasur një kontakt ose një takim me zotin Rama? Tani ato që un kam deklaruar janë siç i kam deklaruar unë dhe mbeten javën që kaloi. Tani kemi filluar një javë të re dhe jemi në stad 3. A është e vërtet që në mbledhjen e degës LSI-së në Fier ku keni qenë pranishëm dhe ju ka pasur kundërshtime të forta për largimin e zotit Prifti? Absolutisht. Sepse natyrisht që në këtë takim unë dhe kam qenë disa rrethe. Edhe çdo ditë tani këtë angazhim e kam, duke qenë dhe detyra e ministrit të ekonomisë të energjisë është edhe një mundësi për të dalë për shkak të kësaj detyre, por njëkohësisht edhe për të takuar dhe për të kontaktuar. Dhe cila ka qenë klima në mbledhjen e LSI-së Fierit? Shumë pozitive, shumë konstruktive. Sigurisht zoti Prifti ka punuar dhe unë shpresoj që ai të vazhdojë të punojë me të njëjtin përgjegjësi dhe përkushtim në raport me Lëvizjen Socialiste për Integrim, por absolutisht që është e qartë kryesia e Fierit dhe gjithë antarët e sipas zonës së Lëvizjes Socialiste për Integrim i mirë kuptojnë të gjitha vendimet e kryesisë së Lëvizjes Socialiste për Integrim. Zoti Meta ju thatë që Lëvizja Socialiste... Dhe unë do të jem shumë afër tyre. Lëvizja Socialiste... Edhe për shkak të detyrës, por në radhë parë për shkak të detyrimeve që kemi, sepse qarku i Fierit, qarku i Beratit, qarku i Durrësit, përveç Tiranës, natyrisht ishin qarqe të cilët na dhan deputet në kushtet të një presioni të jashtëzakonshëm. Ne kemi qenë larg prej tyre gjatë së kohë. Po. Që la vjen kryesia e Fierit, kishte qenë maj që nuk ishte mbledhur. Shumë kryesi të tjera mund të kenë akoma më shumë në kohë dhe absolutisht që ky angazhim i ri imi brenda vendit do të ndihmojë shumë në forcimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim në gjithë vendin dhe në qarkun e Fierit gjithashtu. Ju thatë zoti Meta që KPD-ja nuk ekziston në Lëvizjen Socialiste për Integrim, por te Partia Socialiste. KPD-ja në kuptimin e këtyre problemeve. Këtyre problemeve. Ndërkohë, se dhe, ja po shikoni ju dhe po... këta që bëjnë një deklaratë kanë ardhur nga Partia Socialiste bashkë me mua, këta tjerët nuk bëjnë kështu deklarata, Shezai Rokaj, Edmond Panariti etj etj. Nuk rrin dot pa bërë në KPD të vogël, por po, jam por shumë vendosur. Normale, një unë jam shumë vendosur. Nën kryetari sulmon kryetarin, kryetari i përgjigjet nën kryetarit, sekretari i përgjithshëm futet në këtë betejë. Tërhequr. Ku zoti Brau akuzohet nga zoti Prifti der për eliminim, a ju duket kjo një telenovelë rozdash dinjitoze për politikën përgjithësi? Po, absolutisht nuk është dinjitoze dhe nuk do të shikoni më telenovela të tilla. Apo pjesës sa le të themi se. Kjo nuk varet nga ju. Telenovelat nga reagimi i zotit Prifti. A, është i lirë zoti Prifti të bëj çdo lloj reagimi, por ne jemi të vendosur të ecim në atë rrugë e cila është në interesin e vendit, është në interesin e gjithë anëtarëve simpatizantëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Pastaj çdo njeri është sovran të bëjë zgjedhjen e tij. Zoti Meta, po i kthehem një problemi tjetër e cila në fakt rezulton që është akuzë, po që del për te i kësaj. Ka pasur një deklarim të zotit Prifti në sipas cilit ju jeni takuar me Ramën dhe keni përpara 2 muajsh dhe keni negociuar me të. Ndërkohë ju keni dhënë një version të ndryshëm, sipas cilit zoti Prifti ka folur me Ramën dhe ju ka sjellë ju propozimin për të bërë kryeministër duke prishur koalicionin me PD-n. Si është e vërtetë? Kjo është çështje që i takon zotit Prifti, zoti Rama dhe unë më hapur çdo moment takojmë me të dy prej tyre të sqarojmë këtë çështje. Ka pasur një takim realisht me sjush dhe Ramës? Opinioni nuk intereson fare. Ka pasur një takim realisht me sjush dhe Ramës? Asi takim përmes nesh, ka pasur një dhënie dore që në konferencën për aktivitetin e religjionit të besimit fetar. Po, kjo është. A ka pasur një propozim që ka ardhur nga zoti Rama tek ju që ju të largoni nga majoranca, të bashkoheni me opozitën për të bërë kryeministër? Ky propozim vjen 5 herë në ditë, të paktën këto 3 muaj të fundit. Nga kush? Po nga persona të ndryshme, tani nuk është etiket i përmendur. Jeni sigurt që vjen nga zoti Rama dhe nuk është deliri këtyre personave që ju sjellin? Tani ata persona nuk kanë lidhje më të ngushta me mua, i kanë lidhje të drejtë për drejta me zotin Rama, vetë ato është çështje tyre, për mua s'ka problem. Zoti Meta Rama tha që Meta është bërë si zhveku që thotë ç'më duhet mua se ç'them unë, duke hedhur idenë që as ka propozuar dhe as ka ndërmend ta propozojë një gjë të tillë. Tani, se çfarë thot Edi, kjo është çështje e tij. A ka tentativë? Po. Kjo është çështje e tij. Unë nuk kam ndonjë problem me Edin, unë e ftoj të punojmë për Integrimin Evropian të Shqipërisë.
Çdo më thënë të punoni për integrimin evropian? Po që atë shumë të miratojmë ligjin për gjykatën administrative, jo shikoni sot, ka pasi kërkes edhe nga faktori ndërkombëtar, të kuptojmë që duke përpjekur për të dëmtuar vendin, nuk është një interes thjesht, sepse në këtë mënyrë mendohet se mund dëmtohet kjo qeveri, mund dëmtohet Berisha, mund dëmtohet Meta, e kështu me radhë. A keni biseduar me Berishën? A ka bërë gjë kryeministri për të kaluar këtë ngërç që ndodh në mazhorancën e tij? Unë mendoj se zoti Berisha ka bërë çdo gjë në kuptimin institucional për t'i dhënë një zgjidhje gjithë kërkesa e të opozitës për çështjen e hetimit të zgjedhjeve të kaluara. Nuk kam qenë dakord në njëherë me to retorikat e me fjalimet parlament, por absolutisht mund të konfirmoj që i ka patur një vullnet brenda bindjeve të ti, një vullnet maksimal për të ndihmuar opozitën që të shkojë përpara deri në maksimumin objektive të saj për hetimin. Po për zhvillimet brenda Lëvizjes Socialiste për Integrim, cili është qëndrimi i kryeministrit? Qëndrimi i kryeminist Berisha ka qenë që nga fillimi e deri në fund shumë parimor. Përse të akon përfajsimit të lësisë, kjo është i përfajsim që vendosë Lëvizja Socialiste për integrim, edhe në diskutimi që ne kemi bërë në Mars, aje ka mirë kuptuar këtë shqetësim, përse të akon angazhimit tim sekretari Lëvizja Socialiste për integrim, raportit tim e strukturat e kësaj force politike, ka patur i shqetësim që ka qenë i drejtë dhe që ka qenë edhe i shqetësim i imi dhe jo vetëm imi, që kishim disa procese, nuk duheshin lënë përgjysëm, si kurse ishe procesi i liberalizim vizave, kishim konferencën e Sarajevës në fillim të qershorit, kishim çështjen e Kosovës në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë në Korrik, pastaj kishim rezolutën. Këto kanë qenë shkaqe që ky zëvendësim nuk është bërë më herët? Absolutisht, vetëm këto kanë qenë shkaqe. Nuk është ndikuar kryeministri nga deklarimi i pasurisë zotit Prifti për ta? Absolutisht, s'ka lidhje fare. Nuk ka si lidhje kjo. Qëndrimet e zotit Berisha janë qëndrime shumë parimore. Zotit Meta, a jep kosto këtij koalicioni dhe kësaj mazhorance ky qëndrim i lësisë? Kosto negative? Nuk ka asnjë kosto negative ndaj mazhorancës, absolutisht. Përkundërse. Po i rikthem edhe njëherë asaj që unë e quaj. Mazhoranca ka kosto pozitive sepse angazhimi brenda vendit është në fund fundit një konsolidim i mazhorancës. Zoti Meta, po i rikthem edhe njëherë asaj që ju pyeta pak më parë lidhur me një propozim që mund të ardhur nga e majta për një kombinim të mundshëm numrash. Ka të paktën pjesa më e madhe atyre që merren me media dhe politikë në Tiranë e dinë që prej 2 muaj gjys ka një tentativë vazhdueshme nga njerëz brenda opozitës për të krijuar një kombinim numrash, do të thojë quaj një puç parlamentar për të krijuar një mazhorancë përmes bashkimit të votave të opozitës, të LSI-s, të individëve të tjerë. Këto janë një mazhorancë prej 71 votësh. A keni diën ju projekte, këto janë projekte iluzive. Ka deputet mazhorancës që janë thirrur, janë kontaktuar, ju është kërkuar që të largohen nga mazhoranca konkretisht, pavarësisht përgjigjes tyre. Ne nuk kam shumë diën, por nuk është etike që këtu të merremi me këto çështje. Por, ajo që është e rëndësishme dhe që duhet theksuar, është se vetëm një opozite pa shpres mendon që me kombinime tila, me lojra të tila, mund të arri që të ndryshoj qeverisja. Duhet theksoj se koalicioni aktual e ka vlerën sepse është koalicion politik. Pra nuk është çështje aritmetike. Ju e dini më mirë se unë se zotë Berisha janë ofruar disa deputet për të bërë i koalicion, po palësin pas zgjedhjeve të 28 qershorit, dhe ai nuk e pranoi, sepse nuk kishte çështja për të bërë 71, 72 apo 75, por kemi të bëjmë me i marrëveshje politike që i jep legitimitet të plot i koalicioni qeverisës. Kështu që projekte tila iluzive të regojnë se sa i pashpres është leadership i sotëm i opozitës, që këtë qeveri dhe këtë koalicion ta mund për mes zgjedhjeve. Mund të ndodhë që ju ti largoni dhe ti bashkoni votët tuaja me opozitën e majtë? Absolutisht, nuk mund të ndodhi një gjë e tillë. Mund ndodhi për çështje të caktuara. Po? Për çështje të caktuara. Jo, për një koalicion qeverisës. Absolutisht.
Ne kemi bërë një koalicion me Partinë Demokratike, kemi bërë me shumë vështirësi. Ai që bëri më lehtë ishte Zoti Prifti, po si forcë politike e kemi bërë me shumë vështirësi, sepse natyrisht që nuk ka qenë një gjë e lehtë vendimi për tu marrë, por ka qenë vendimi më i drejtë, për arsye sepse ishte në të mirë të interesit të vendit, të stabilitetit të tij dhe të ecurisë së proceseve integruese. Dhe ne do t'i qëndrojmë këtij koalicioni pasi të diskutim deri në 28 qershor, pra të vitit të 2013, kur do të shpallen në zgjedhjet e tjera të radhës. Natyrisht, për çështjet e caktuara ne mund të kemi diferenca, për çështjet të cilat nuk janë të parashikuara në marrëveshjen e koalicionit, por për ne, për aq kohë sa ky koalicion do të respektojë marrëveshjen bazë politike midis dy forcave politike, dhe ky koalicion do të bëjë gjitha përpjekjet për të çuar para projektet integruese të vendit, absolutisht që ky do të jetë i koalicion shumë solid dhe i qëndrueshëm. Zoti Meta, a keni bërë tentativa, sepse ka pretendime të Smajlës, ju keni bërë tentativa të mëdha për të marrë deputet Partisë Socialiste dhe për të bashkuar Lëvizjen Socialiste për Integrim? Absolutisht. Absolutisht, sepse nuk keni bërë ju apo njerëz tuaj tentativa të tilla për të rekrutuar deputet të opozitës? Askush nuk ka patur një synim të tillë, nuk e ka. Keni pasur ne marrveshjen, ne marrveshjen me për të bashkuar? Ne marrveshjen politike me Partinë Demokratike nuk e kemi bazë të numrave. Pra nuk ka asnjë rëndësi nëse ndryshon, po themi, kompozimin parlamentar, absolutisht, kjo është i marveshje shumë e qëndrushme dhe ne nuk synojmë të t'i bëjmë oferta dikujt, sepse nuk e kemi të domosdoshme gjithë tjilë. Zoti Meta, por mazhorancës uaj duen 84 vota për të kaluar gjykatën administrative dhe votat cilat nuk i ka. Votat cilat nuk i ka. Ambasada Amerikane ka bërë një deklaratë sot, mjaftashmër, në cilën i bën thirrje palëve që të gjejnë një zgjidhje për 84 votat, pra për të aprovuar ligjin mbi gjykatat administrative, sepse këto financohen nga... Ne kemi një kod gjatë që ftojmë lidershipin e Partisë Socialiste të marrë përgjegjësitë që takojnë një opozita, përsa i takon reformave madhore në vend, ku opozita ka rolin e saj. Ne nuk mundet ta detyrojmë opozitën që ajo të përmbushi këto përgjegjësi, nuk mundet ta detyrojmë, absolutisht, por Vullneti ka qenë dhe mbetet të tepër konstruktiv për të bashkëpunuar me të. Dhe kusht qëndrimet tilla dëmtojnë interesat e vendit, dëmtojnë dhe raportet me partnerët. Përse ju si ofroni diçka opozitës që mos i dëmtojnë interesat e vendit në këtë rast? Opozitës i është ofruar, zotri, të marri pushtetin në tavolinë dhe nuk do ta marri. Çdo më thënë të marri pushtetin në tavolinë? Po, opozitës... Opozita gre gjithë pretendimin tek çështja e rinumrimit, apo? Po. Dhe thot, duam të hapen kutit, duam të bëjmë rinumrimin dhe nuk duam të ndryshojmë rezultatin. Po. Dhe këtë gjë e kërkojnë me mendimin që duke bërë rinumrimin, do të konfirmohet që në zgjedhjet e fundit, sipas tyre, ka patur parregullsi dhe rezultati nuk është ai që është shpallur. Oferta e Zotit Berisha është oferta më bujare në botë që mund të bëjë. E i ka thënë, jam shumë dhe akord të bëni rinumërimin, qojnë një gjykatë kushtetuese dhe i keni gjitha votat për ta bërë, sepse me 20 deputet mund ta qojnë. Ka rënë dhe akord prekosh që gjykatë kushtetuese ta qojnë Komision Venecias. Interpretim Komision Venecias. Dhe pastaj, në rast se Komisioni Venecias dhe gjykatë kushtetuese tonë që rinumërimi nuk e dhunon pavarësinë e gjykatës, që ka shpallë zgjedhjet dhe ka trajtuar ankesat, të bëhet rinumërimi. Dhe Zoti Berisha thotë, të bëhet rinumërimi, nëse konfirmohet që rinumërimi nuk dhunon pavarësinë e gjykatës, të bëhet rinumërimi, dhe nëse ndryshon rezultati, thotë, jo, nuk është çështje morali, thotë, hajde, thotë, merrni pushtetin, thotë tavolit. Ata nuk duan. Opozita e do të ata nuk duan, çfarë mund t'i japim më shumë, më thuaj. Çfarë mund t'i japim më shumë se sa t'i japësh mundsinë që të marrësh pushtetin tavolit. Mund negocionim me ta për të opozita votat për gjykatat administrative? Absolutisht, unë besoj që ka qenë dhe është vullneti maksimal për të diskutuar për çdo çështje, por mendoj që ata vetë duhet nxitonin për të miratuar të ligj, sepse
është në interes të vendit, është në interes të proceseve integruese, është në interes të përmbushjes së projekteve të rëndësishme që kanë partnerët tanë, sikurse janë dhe Shtetet Bashkuara dhe USAID, por njëkohësisht është në interes të biznesit, është në interes të qytetarëve. Dhe kur të gjitha shikojnë që tu ka një kokë forci të qëllimshme për të bllokuar, për të penguar, atëherë natyrisht që kjo nuk i bën mirë vendit, po kjo në radhë pa nuk i bën mirë vetë opozitës, sepse e merr një kosto për këtë çështje. Sepse nuk varet, të lutem, nuk varet qëndrimi i qeverisë, funksionimi i saj, se voton apo jo opozita. Pra nuk është se i bën një dëm qeverisë. Ky është i dëm që i bën vendit, i dëm që bën qytetarëve. Por ju mund negocioni me opozitën për të marrë votat, 84 votat që ju duan, sepse në rast se ligji nuk ka provohet ditën e njëjtë, humbet ndihma që Shtetet Bashkuara japin këtë rast. Zoti Fevziu, ka një vit që negociohet me opozitën. Janë dhënë gjitha mundësitë. Mundësia e fundit është marrë dhe pushtetin tavolin. Ajo nuk vepron. Zoti Meta, ju keni... Qa mund t'jepet më shumë? Ju keni thënë që... Ose le të kërkojnë diçka tjetër, qa mund të kërkojnë dhe nuk e di. Qfar mund të kërkojnë opozita? Jo, po qfar mund të kërkojnë tjetër, do? Atyre është dënë mundësia të marrin pushtetin tavolin. Ka një... Po ka dhe një tezë tjetër si pas cilës ju po negocioni me opozitën për t'i dhënë Tiranën në tavolinë në zgjedhjeshme lokale, është e vërtet? Absolutisht. Nësë kemi filluar negociatat me PD-n, akoma, kështu që nuk... A, do t'dilni si një koalicion me PD-n në zgjedhjeshme lokale, zëtë me ta? Po kjo është qështje që mbetet për t'u parë, por në çdo rast kjo nuk ka lidhje me koalicionin tonë deri 28 qershor të vitit 2018 në respekt marrëveshjes që është firmosur. Cili do jetë qëndrimi i Lëvizjes Socialiste për integrim në zgjedhjet lokale? Është ende herët. Ne do të përfundojmë herë këtë proces në zgjedhjeve brenda Lëvizjes Socialiste për integrim. Dje përfundojmë me shumë sukses në kryeqytet. Shumë shpejt do të fillojmë në të gjithë vendin. Dhe gjatë këtij procesi natyrisht që do të diskutohet mjaft edhe për zgjedhjeshme lokale, për strategjinë, për taktikat. Në kryeqytet, cili do të jetë interesi më i mirë lësisë. Në kryeqytet ku pritet të kandidojë kryetari i Partisë Socialiste dhe padyshim kryetari aktual i Bashkisë Zoti Rama, votat e LSI-s duket se kanë luajtur një rol në zgjedhjet e fundit, pra kanë qenë determinuese. A rrezikon që kësaj here ato të jenë të panevojshme, të pamjaftueshme për PD-n për arsye të një reduktimi që LSI-a mund të psoj pikrisht nga koalicioni që ka bërë me PD-n? Reduktimi i LSI-s është vetëm një iluzion. Atyre në bështetës të majtë që ju kanë votuar ju për një opozit fort me Zotin Berisha dhe Zotin Rama, mund t'je shkënjua nga vendin juaj. Ne kemi një mbështetje në rritje. Si e vërtetoni këta? Te vërtetojmë me të gjitha sondajët, edhe pjesëmarja djeshme, që ka qenë një... 4.000 veta. Janë antarë. Shdo antarë shumëzohet me 5, 6 dhe 7, si pas të gjitha praktikave ndërkomtare, pra simpatizant dhe votuës. Këshu është logaria. Kështu që jemi në një proces të pandërprerë. Zotë Meta, ju përfitoni që LSI-a mund të arruaj numërin prej 15.000 votash që ka marrë në zgjedhjet e 2019 në Tiranë? Zotëri, ju e gjykoni LSI-n me kushtet e 28 qershorit. Po. Me kushtet e kodit anti-LSI, se e kodit ishte anti-LSI. Me kushtet e kodit që hoqë mundësin LSI-s të kishte përfaqësuesit e saj në komisione. Tashmë, LSI-a do të ketë përfaqësimin e saj. LSI-a është në kushte tjera, LSI-a është i forcë qeverisje, që ka të reguar dhe të regon një angazhim të rëndësishëm për proceset integruese të vendit, për problemet e qytetarve, pra situata është krejtësisht të ndryshe. Por, unë nuk pengoj asë kënd që të qikoj ëndëra me reduktimin e LSI-s, absolutisht, jemi një vënd demokratik. Gjdo ndodhë në rast se vërtet ju reduktohen i zëtë me ta? Gjdo ndodhë për i gjë që s'mon ndodhë. Shtë me thënë nuk së mundë dozë? Por nuk ishte ditë më të vështirë edhe më tjash zakonshme kundër LSI-së se sa 28 qershori. Ka kaluar dhe një, tani ka vetëm i proces, rritje, përkraje, dhe këto ndryshime që bëri Lëvizja Socialiste i përintegrimit, dhe që do vazhdoj t'i e theloj, do t'a forcojnë shumë të gjithë performansën e saj, jo vetëm në qeverisjen e vendit, por mbi të gjitha do të rrisë rolin e strukturave dhe të forumeve të saj në gjithë vendin, duke shtuar dhe garancit e një përfaqësimi sa më dinjitos dhe në përputhje me programin, me moralin dhe me vlerat
LSI-së të gjithë përfaqësuesve të saj në të gjithë vendin dhe në gjitha nivelet. Në vitin 2007 ju keni votuar në një koalicion, keni votuar zotin Rama dhe keni mbështetur zotin Rama. Çfarë do t'ju thoni ju qytetarëve të Tiranës dhe antarëve të partisë tuaj që ju keni bërë thirrje të votojnë zotin Rama në vitin 2007 për të votuar një kandidat tjetër në vitin 2011? Do ishte korrekte? I keni thënë që zoti Rama është shpëtimi i Tiranës në 2007-ën. Tani do t'ju thoni që ai nuk ka qenë shpëtimi i Tiranës? Nuk ka nevojë t'ua themi sa gjëra të cilat ata i kanë mësuar vet gjatë së kohë. Çfarë më thënë kjo? Do të thënë që antarët dhe simpatizantët tan absolutisht që janë të zhgënjur. Jeni pendur që nuk janë zhgënjur dhe nuk janë zhgënjur tani që ne jemi në qeveri me Partitë Demokratike, po janë zhgënjur më një herë pas 18 shkurtit, po. Vitit 2007, kur zoti Rama pas që zgjodh kryetari bashkisë Tiranës në saj të vota e të LSI-s, pasi votat e PS-s ishin tërsisht pa mjaftueshme, nuk respektoi jo vetëm masim arveshje me Lëvizjen Socialiste për integrim, por mbi të gjitha mendoj që atë mandat e synoi thjesht për të forcuar pozicionet e veta në parti dhe për planet e tij të ardhshme politike, sësa për të vijuar projektet modernizuese për kryeqytetin. Me gjasë, kandidati i Tiranës, për bashkinë e Tiranës, mund vi nga Partia Demokratike. A jeni një preferenciu midis emrave që doni të mbështesni? Kjo nuk është një çështje që më takon mua, për më tepër ka ende kohë për të gjykuar se si ne do të paraqitemi në zgjedhjet ardhshme vendore dhe për më pas për të gjykuar dhe për emrat e mundshëm. Ju keni deklaruar 4 vjet më parë që ishit i gatshëm të kandidonit për Tiranën në koalicionin e majt. A jo, keni ndekë? Nuk kam qenë i gatshëm të kandidoj për Bashkinë e Tiranës, por në kushtet në moment që po shtyheshin, po. Jo, në kushtet kur mbasi u shtyn zgjedhjet një muaj dhe u arriti marrëveshje për atë punën e certifikatës, që unë akoma s'e kam kuptuar se ç'a ishte. Po. Dhe u angazhua edhe shumë përfaqësues ndërkombëtar, u angazhova edhe unë. Dhe kur zoti Rama dhe mas marrjes certifikatës përsëri kishte dyshime të forta për të hyrë në zgjedhje, atëherë unë ishte detyruar për të zhbllokuar një krizë, t'i ofroja si vetëm në mundësi që unë të kandidoja për këtë bashkë të Tiranë dhe ai të bësh deputet në Skrapar, ku isha unë deputet një zonë shumë e sigurt e majtë. Atëherë po shkëputemi pak çaste për spotet publicitare, kthehemi për të diskutuar mbi ndryshime të ministrinë e jashtme, protestat e opozitës dhe angazhimet tuaja, mbi të cilave doja të pyesja zoti Meta edhe për një letër që ju keni dërguar kundër ambasadorit amerikan Withers në Washington disa kohë më parë. Spotet dhe rikthehemi sërish. Opinion mundësohet nga Vodafone dhe BKT. Do të doje të dili me mikeshat e tua, por më parë të kesh rënë dakord që të mos visheni njësoj? Qëndroni gjithnjë në kontakt me teknologjinë e fundit të BlackBerry Smartphones, tani edhe për klientët me parapagesë vetëm nga Vodafone. Dërgoni një SMS me tekst BlackBerry në numrin 136, aktivizoni shërbimin për 800 lekë dhe përfitoni 15 MB internet. BlackBerry Smartphones, fjala e fundit e teknologjisë për të komunikuar me të gjithë. Vodafone, power to you. Fine.
të gjithë zgjedhin vetëm atë. Nëse nuk je HV për ata nuk vlen fare. Dhe çuditesh. A, edhe unë doja të më kishin bërë me mish të freskët të zgjedhur, siç ti të bëjmë vetëm mjeshtrat e EHV-s. Vërtet? Atëherë kur të rritem, unë duam të bëhem patjetër si EHV. Edhe unë. EHV. Zgjidhni cilësinë. Universiteti i New Yorkut në Tiranë edukon liderat e së ardhmes. Ju ndoshta nuk i njihni të gjithë të diplomuarit e Universitetit të New Yorkut, por sigurisht i njihni të gjitha kompanitë shumëkombëse në të cilat ata punojnë në pozicione drejtuese. Me një diplomë amerikane dhe europiane, me një edukim shumë kulturor, të diplomuarit e Universitetit të New Yorkut janë tepër të kërkuar nga kompanitë kombëtare dhe ndërkombëtare në mbar botën. Universiteti i New Yorkut në Tiranë. Kërkoni harmonin? Për këtë e janë tek Brunes. Gjithçka në harmoni me ju. Zgjidhni pllakat tuaja. Ngjyrat janë të parat mbi të gjitha. Të japin kënaqësinë për të jetuar. Zgjodha atë që bën shtëpinë time të jetë shpirti im. Art, design, modë e arkitekturë. Arredim, kolorit. Zbuloni gjithçka të Shadow Dax. Sa të rehatshëm. Tek Brunes nuk mungon asgjë. Perfekta. Komplete kolduçe është fantastik. Elegante. Çdo ditë kërkojmë cilësinë e produkteve tek Brunes. Origjinale. E sakt, e gjithë shtëpia e kompletuar. Zgjidh Brunes, gjeni atë që ju kërkoni. Në, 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 ja dhe kjo lodra tjetër. I, sa shumë lodra, i, sa shumë. Po, më dua dhe më shumë, edhe më shumë. Edhe për këtë unë di një sekret, e kam suar nga vllai im. Po, a i gjithmonë me kutin magjike. Edhe kur i mbaron, a i përsëri e gjen një zgjidhje. Shkon te a i vëndi kuq, edhe thot fjallën magjike. Rimbushje elektronike të lutem. Dhe pasaj, me një gjë që ai e quan bonus. Me shërbimin Vodafone e-top up, rimbushni elektronikisht telefonin në të gjitha dyqanet Vodafone dhe përfitoni shumë minuta bonus për të gjitha rimbushjet elektronike prej 1200 lek apo më shumë. Dyqanet Vodafone, gjithmonë një hap pran jush. Vodafone, power to you. Opinion mundësohet nga Vodafone dhe BKT. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë intervistë me zonë kryeministrin dhe ministrin e ekonomisë zotin Ilir Meta, një intervistë në pjesën e parë të cilës kemi folur për raportet e tensionuara brenda Lëvizjes Socialiste për Integrim pas largimit zotit Prifti nga ministri i ekonomisë dhe zëvendësimit të tij me zotin Meta. Në këtë pjesë të dytë doja të diskutoj ca gjëra që lidhen me ministrinë e jashtme dhe opozitën, përpara se të pyes për atë që thash, pra për një letër që ju keni dërguar te Parlamenti i Shtetit kundër ambasadorit amerikan në Tiranë, ish ambasadorit amerikan në Tiranë Withers, duhet të pyesja zoti Meta, çfarë kompromisi mund gjendet me opozitën për arsye se ajo ka deklaruar që në fillim tetorit do të fillojë sërish protestat. Ka kompromis më të madh se sa ti deklarosh opozitës mundësinë që të marrë pushtetin në tavolinë. Qa kompromisin më të madhë mund të ketë se kaqë? Që të më thëmë gjë? Ate që unë e nënvizova dhe më parë. Pra, një dalim esencial edhe parimor, por edhe moral, të thosha, midis qëndrimit të leadershipit të opozitës dhe qëndrimit të majorancës dhe në njërë dhe qanë të vetë të kryeministit Berisha. I cili e kaftuar për kosh opozitën që të ecë drejt rinumërimit, duke qënë që bindja e ti dhe e Partisë Demokratike ka qënë dhe mbetet që kjo është i çështje për cilën duhet vendosi gjykata kushtetuese, nëse dhunohet apo jo pavarësia e gjykatave, i ka dhënë, dhe Partia Socialiste ju e keni dëgjuar që ka thënë gjithmonë që kjo është një drejt kushtetuese, po, i ka dhënë mundësinë që në momentin që Partia Socialiste merë nga Komisioni Venecias dhe Gjykata Kushtetuese konfirmimin që po, rinumëri mund të bëhet dhe nuk dhunon pavarësinë e gjykatave,
jo vetëm të bëhet rinumërimi, siç kërkon Zoti Rama, i cili thotë të bëhet rinumërimi thjesht për moral, por në rast se ndryshon rezultati dhe Partia Socialiste pretendon që është e bindur që ndryshon rezultati, Partia Socialiste a mund të marrë pushtetin? A mund zgjidhet këngësh? A mund zgjidhet këngësh? Më fal, fal, jo, fal. Më fal, më fal, më fal, më fal, më fal, më fal. Jo, po ças nuk zgjidhin gjë zgjedhjet. Pse? Sepse nuk zgjidhin asnjë gjë zgjedhjet. A mund të jetë kompromis zgjedhje parakoshme? Po nuk është fare kompromis zgjedhje parakoshme. Ata janë të bindur që rezultati ka qenë favorën e tyre apo jo. Pse kërkojnë hapen e kutive? Për kuriozitet? A mund të jetë një kompromis? A mund të ketë zgjedhje parakoshme në Shqipëri? Zoti Meta përzgjidhur këngësh. Zgjedhjet janë në 28 qershor vitit 2013. Tani kam një pyetje për ju, më falni që po ju pyes. Pse e kërkojnë hapjen e kutive përfaqësuesit e Partisë Socialiste? E kërkojnë për kuriozitet? Jo, për të mbajtur një qendrim ndaj komisionerëve që të krijohet tradita në Shqipëri, që çdo komisioner që vë dorë në votë. E kërkojnë thjesht për të dënuar anëtarët e partisë tyre. Të tyre ose të partisë tjetër. Ose partisë tjetër, vetëm për kaq. Po. Për të vendosur transparencë dhe për të krijuar standardin e hapjes kutive. Atëherë zoti Berisha thot, jo vetëm kaq, është shumë pak kaq zotrinjë opozitar dhe natyrisht vëllezër gjithmonë. Por urdhëroni përveç se të dënojmë ata që kanë prekur votën, në rast se rezulton që ka një diferencë në fund fare, të respektohet kjo dhe ju të merrni pushtetin tavolinë, pse duan zgjet ata kanë rrugën shumë të qartë. Ua ka thënë Këshilli i Evropës, ua ka thënë Parlamenti Evropian, ua ka thënë gjitha institucionet, çaj pengon. Çaj pengon. Sot nuk kam parë një opozitë që t'i ofrosh mundësinë ta marrë pushtetin dhe thotë jo nuk dua të marr pushtetin. A mund të jenë zgjedhje edhe parakohshme një zgjidhje? Nuk shikoj asnjë mundësi dhe asnjë shans për zgjedhje parakohshme. Sepse kjo është një majorancë solide dhe nuk ka asnjë dhe zgjedhje parakohshme nuk është se zgjidhin diçka. Në rast ata pretendojnë që ka pas manipulime dhe që hapja kutive vërteton këto manipulime, jo vetëm dënojnë komisionerët e PS-së edhe të PD-së, se LSI-ja s'ka pasur komisioner, por të ndryshojnë vendet. Qeveria zbret në opozit, opozita shkon në qeveri. A ka kompromis më të madh? Të flasim seriozisht, a ka kompromis më të madh se kaq? Se këta thonë për moral, dhe vetëm për dënu komisionerët. Po, dakord, edhe për moral, edhe për dënu komisionerët, po edhe për ndryshuar rezultatet. Pse nuk e çoni ju në gjykatë kushtetuese, zoti Mendo? Po, ka dy probleme. Para një herë, ne nuk mund të qojmë si LSI, se mund të kishim quar ne. Po. Sepse nuk i kemi numrat e nevojshëm të deputetve. Sepse duhet 20 e ca deputet. Po. E dyta, Partia Demokratike nuk e qonë, sepse Partia Demokratike ka bindje. Nuk mendonë se është nevojshme të pritet vendimi gjykatës shkëtuese, pa varësi do të respektojnë, po. Qofte edhe në kundërshtim me bindjen e tyre. Por, thonë që kjo është gjë që është në mënyrë flagrante një shkelje e pavarësisë gjykatës që ka gjykuar zgjedhjet. Partia Socialiste thotë që kjo është kushtetuese, atëherë që ta konfirmoj këtë gjë që është kushtetuese, duhet që kërkesa dhe asgjë nuk e pengon. Ka dhe problem tjetër. Sepse gjykata kushtetuese do të përgjigjet edhe Komisioni Venecias në varësi dhe me pyetjen që do të bëhet. Dhe nëse un formuloj pyetjen apo jo për interesin tuaj, për i qështje për cilin ju keni pretendime tuaja, atëherë në rase një përgjigje do tjetë jo në favorit tuaj, ju do thoni që ju e formuluat këtë pytje me hile, pra ndaj kjo nuk qëtë. Atëherë pëse nuk e formuloni vetë? Zoti Meta, ashtë vërtet që ju keni dërguar një letër të parlamentit shtetit në cilin da koheshit për punën e ambasadorit Amerikanë? Është gjëja me pa vërtet që kam dëgjuar. Është apo s'është vërtet? Është gjëja me pa vërtet që kam dëgjuar. Që unë mund të kemë quar letër departamentit për të ankuar promocion? Absolutisht. Absolutisht. Dhe është një spekulim për të ardhur keq. Për më tepër që marrëdhëniet e mia me mikun Tim Withers kanë qenë të shkëlqyera, mbeten shkëlqyera dhe në rast se më të pashë do shkoj në Washington, jam i bindur që kur u bën shkëlqyera. Në takimet e para. Kjo është deklaratë politike, më sa duket, jo e vërtet. Jo, kjo është deklaratë shoqërore, sepse tani kemi një raport, po themi, shoqëror. Është vetë zoti Withers si e ka hedhur këtë ide? Kurse si, nuk mund të besoj një gjë të tillë, por unë natyrisht unë jam këtu dhe unë po ju konfirmoj që nuk mund të ketë një letër të tillë që u drejtoi departament për të ankuar për dikë. Zoti Meta, ju thatë që u larguat nga posti ministrit të jashtëm për arsye
të angazhimeve të mëdha dhe faktit që më shumë se 130 ditë në vit duhet udhtonit jashtë. 135 ditë në vit që i bie afërsisht rreth më shumë se sa 1/3. Gjithsesi, a ju duk normale që postën e ministrit jashtëm dërgohet zotja Xhinasto pa pasur asnjë eksperiencë qeverisë së parë? Çfarë do thotë eksperiencë qeverisë? Që ne gjithmonë do bëjmë ministra ata që kanë qenë ministra dhe asnjëherë nuk do të japim mundësive figurave të reja të promovohen. Po ashtu. Po shumë mirë që s'është deputet, sepse një problem ishte pikrisht që unë isha edhe deputet dhe ministri jashtëm dhe natyrisht që duhet dinë votonit. Ne kemi të nevojshme dhe domosdoshme që deputetët i kemi në parlament. Përkundrazi, unë jam i bindur që është një zgjedhje e shkëlqyer. A e zbeh postën e ministrit të jashtëm? A e dobson? Absolutisht jo, absolutisht jo, përkundrazi. A është kjo një mënyrë për të drejtuar ministrin e jashtëm përmes 1/3? Po jo, absolutisht, absolutisht. Për arsye, e para një herë ju e njihni vetë zotin Xhinasto. Po. Për i kohë gjatë. Zoti Xhinasto është njeriu i dur, në kohën e dur, në vendin e dur. Dhe do të jetë një ministër jashtëm i shkëlqyer. Dhe unë reagimet e para i kam që tani. Po jam i bindur, sepse unë me të bashkëpunoj për gati 10 vitesh. A ishë një njës i shkëlqyer i politikës jashtëme. Por nuk e ka autoritetin politik që kishit ju, zoti. Absolutisht, Meta dhe asë autoritetin politik që kishit zoti Basha. Kryetari Lëvizje Socialiste për integrim. Absolutisht, dhe autoriteti kriot edhe duke konfirmuar për mes punës dhe duke u provuar. Edhe unë se kam pas të autoritet që kam sot, para 10 apo para 15 vjetësh. Ka qenë puna, kanë qenë konfirmimet, që vinë për mes provimit të aftësive të së cilit, që jep të mundësi. Edhe unë jam i bindur që zotja Xhinasto do tjetë, është dhe do tjetë, sepse ka filluar tashmë, në mënyrë të shkëlqyer, i ministër i shkëlqyer. E një diplomacinë shumë mirë. A u lërguat me keqardhje? E një politikë në jashme shumë mirë, dhe performanse ti do tjetë shkëlqyer. A u lërguat me keqardhje nga ministri jashme? Me shumë keqardhje, por ishte një lërgim i domosdoshëm. Natyrisht që është një pozicion shumë i rëndësishëm dhe që t'jep i kënaqësi që nuk ta jep një pozicion tjetër është përfaqësues Shqipërinë. T'ulesh në tavolinë e ministrave të jashtëm të NATO-s si i barabart me përfaqësuesit e vendeve më të mëdha. Absolutisht është një përgjegjësi e madhe, është... Por nuk ke administrimin që kanë Ministrinë e Ekonomisë, zoti Meta, ku administrohen fondet më dha, interesat më dha? Çdo gjë do të administrohet bashkëpunim me mediat dhe me qytetarët dhe me opinionin publik dhe kjo nuk ka asnjë lidhje. Por gjatë këtij viti në Ministrinë e Jashtme, unë jam i bindur që është bërë i punë shumë e madhe, sidomos për procesin liberalizimit vizave, ku Ministri i Jashtme ka patur rolin kryesor. Kur do ndodhë liberalizimi vizave në gjykimin tuaj? Kjo është çështje muajsh, jam i bindur që brenda vitit Shqipëria tashmë është konfirmuar, i ka plotësuar të gjitha kriteret, të gjitha kërkesat për liberalizimin e vizave, një punë kolosale dhe natyrisht që tani është momenti jo vetëm që të festojmë dhe liberalizimin e vizave, por edhe mendojmë për të arritur dhe standarte më të larta dhe në aspektin ekonomik dhe social për qytetarët tanë. Zoti Meta, përpara se të kaloj të pyetjet e publikut, kam shumë mesazhe që më pyesin për orën që mbani në dorë. Kuadrin e transparencës më thonë që është një orë rrallë. Kjo? Se di kjo është një orë... Unë si një forët, po të dëshët i muta... Po është një orë që shoferi me ka blerë $50, kuadrin e transparencës, dhe qëllimi ka qenë vetëm për të bërë notë dhe për të larë, për të mos u prishur dhe për pak sport, do më thëmë, sepse më duhet bje pak nga pesha dhe kam filluar. Kalojmë tek spotet publicitare dhe rikthehemi për pyetjet e publikut. Opinion mundësohet nga Vodafone dhe BKT. What?
Universiteti i New Yorkut në Tiranë edukon liderat e së ardhmes. Ju ndoshta nuk i njihni të gjithë të diplomuarit e Universitetit të New Yorkut, por sigurisht i njihni të gjitha kompanitë shumëkombëshe në të cilat ata punojnë në pozicione drejtuese. Me një diplomë amerikane dhe europiane, me një edukim shumë kulturor, të diplomuarit e Universitetit të New Yorkut janë tepër të kërkuar nga kompanitë kombëtare dhe ndërkombëtare në mbar botën. Universiteti i New Yorkut në Tiranë. Të gjithë zgjedhin vetëm atë. Nëse nuk ke HV për ata nuk vlen fare. Dhe çuditesh. Ah, edhe unë doja të më kishin bërë me mish të freskët të zgjedhur, siç ti të bëjmë vetëm mjeshtrat e HV-s. Në vërtet? Atëherë kur të rritëm, unë duan të bëhem patjetër si HV. Edhe unë, edhe unë, edhe unë, edhe unë. HV, zgjidhni cilësinë. Ata që kërkojnë, lexojnë. Ata që lexojnë, mësojnë. Ata që mësojnë, rritën. Master shkencor në Universitetin Marin Barleti. Zgjedhja jote është e ardhmja jote. Kërkoni harmonin? Për këtë e jani tek Brunes. Gjithçka në harmoni me ju. Zgjidhni pllakat tuaja. Ngjyrat janë të parat mbi të gjitha. Të japin kënaqësin për të jetuar. Zgjodha atë që bën shtëpin time të jetë shpirti im. Art, design, modë e arkitekturë. Arredim, kolorit. Zbuloni gjithçka të Shadow Dax. Sa të rehatshëm. Tek Brunes nuk mungon asgjë. Perfekta. Komplete kolduçe është fantastik. Elegante. Çdo ditë kërkojnë cilësinë e produkteve tek Brunes. Origjinale. E sakt, e gjithë shtëpia e kompletuar. Zgjidh Brunes, gjeni atë që ju kërkoni. Do të doje të dili me mikeshat e tua, por më parë të kesh rënë dakord që të mos visheni njësoj? Qëndroni gjithnjë në kontakt me teknologjinë e fundit të BlackBerry Smartphones. Tani edhe për klientët me parapagesë vetëm nga Vodafone. Dërgoni një SMS me tekst BlackBerry në numrin 136, aktivizoni shërbimin për 800 lekë dhe përfitoni 15 MB internet. BlackBerry Smartphones, fjala e fundit e teknologjisë për të komunikuar me të gjithë. Vodafone, power to you. Opinion mundësohet nga Vodafone dhe BKT. I më rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë intervistë me zëvendës kryeministrin dhe ministrin e ekonomisë zotin Ilir Meda. Kemi konsumuar në pjesën e parë dhe dytë intervistën, pjesën e tretë po i drejtohemi pyetjeve të publikut. Ju lutem mindroni ndërkohë pyetjet sapo unë t'i lexoj. A ka më ministra të papërgjegjshëm LSI dhe a ka përgjegjësi kjo forcë politike ndaj elektoratit? Gjitha këto ndryshime bëhen pikërisht për të rritur më tej përgjegjësinë e LSI-s ndaj elektoratit. Dhe kjo realizohet përmes forcimit dhe ripërtritjes gjithë strukturave të lëvizjes socialiste për integrim që ato të kenë kontrollin e tyre mbi këta përfaqësues, jo vetëm qeveri qendrore, por edhe në nivelet rajonale. A nuk shihen interesa ekonomike pas konfliktit? Absolutisht. Të paktën nga ana ime nuk ka asnjë lloj interesi të tillë. Mirë mbrëma thot, sa përqind është e vërtet se Zoti Meda ka bisedime të fsheta me PS-n? Po, s'ka me bisedime të fsheta. E kërkon me përqindje. Edhe këta me përqindje kërkojnë? Zoti Meda thot, pra nuk ka bisedime me PS-n? Absolutisht nuk ka ndonjë bisedim, po unë jam i hapur për çdo çështje që është në interes të integrimit të vendit, bisedojmë. A keni ju vilën Bregdet, Zoti Meda, a keni ju gurore në ndonjë cep të Shqipërisë? Ai qendroni thënies suaj se priftish i smur mendrisht? Unë nuk e kam thënë këtë gjë. Që Zoti Priti është smur mendërisht. Absolutisht. Që Zoti Priti ka patur një shqetësim
kjo dijet në të kaluarën. Ka kaluar me sukses, por nuk është një, do thosha, një keq dashje. Ndërsa përse takon të çështje të tjera, çdo çështje tjetër është e hapur, është e deklaruar dhe kush ka dijeni për pasuri të fshehura, ti çoj në prokurori më një herë dhe të mos vonoj asnjë sekond, absolutisht. A mendon zoti Meta se kontradiktet e hapura me zotin Prifti shkaktojnë LSI-s rrjedhë dhe elektorati? Absolutisht. Gjitha lëvizjet do forcojnë LSI-n dhe unë këtë e ndjen gjithë takimet që kanë filluar. Kjo duket kur të votohet. Kjo duket që tani pa lekut votohet. Zoti Meta thot shojm zbejet luftës suaj për ndryshimin e kodit zgjedhor. Kujtojmë se keni bërë grevë për këtë. A do kërkoni me çdo kush ndryshimin e kodit si dikur? Nuk është e vërtetë, përkundërzi. Po. Ne kemi insistuar gjatë gjithë kësaj kohe për fillimin e reformës zgjedhore. Dhe forca politike më e angazhuar gjatë gjithë kësaj periudhe ka qenë dhe mbetet Lëvizja Socialiste Prit e Grip. Dhe forca më e painteresuar, çuditërisht, për të përmirësuar reformën zgjedhore është forca që kërkon transparencën dhe që nuk do që ta bëjë. Unë jam një simpatizant i LSI-s, thot, si dhe i bëj një pyetje zotit Meta, a ndihesh rahat që je me qeverin Berisha, apo me qeverin Rama nëse ai do të ishte kryeministër? Kjo nuk ka lidhje fare. Unë jam rahat me Lëvizjen Socialiste për Integrim, me programin e saj, me objektivat e saj, kuptohet, me kodin aktual zgjedhor, me sistemin zgjedhor, Shqipëria gjithmonë do të ketë normalisht qeveri koalicioni. Ajo që është e rëndësishme për LSI-n është të qëndrojë sa më shumë programit të saj, identitetit të saj dhe lëvizjet e fundit pikërisht këtë synojnë. Forcimin e këtij identiteti në qeverisjen e vendit. Janë me qindra vetë që kërkojnë të ndërsohen, por nuk janë ndërsohen. Kur do marrim librezën e LSI-s Hasan Mati? Po, është vërtet që ka shumë kërkesa për antarësime. Me sa duket zotria, mund kërkoj dhe punë mbas antarësimit të LSI. Ja, nuk e besoj, absolutisht. Shiko, forca e LSI-s, morali vërtet i LSI-s, integriteti vërtet i LSI-s, qëndron tek njerës si Edmond Panariti, Shezej Rokaj, shkenstar, intelektual, njerës që nuk jetojnë me politikë dhe prej politikës, qëndron të trint, por, du në të them që ka një kërkes të zakonshme për antarësime, por ne jemi të kujdesshëm, sepse në radh të parë duam të bëjmë një krejë, le themi, të listave detajueshme të antarëve, sepse duam që gjithçka të jetë e rregullt, të jetë digitalizuar, sepse natyrisht që çdo lloj fiktiviteti nuk ndihmon në konsolidimin e i force politike, por absolutisht do të ketë antarësime. Zoti Meta, e keni tepruar duke ofruar profesor pa përvojë LSI, thotë, dhe jo menaxher, teknicien? Është i mendim që unë respektoj dhe mendime me cilat nuk jam dakord, por në LSI ka edhe menaxher me eksperiencë, edhe profesor të shkëlqyer, dhe absolutisht që ka mjaft profesor që janë dhe menaxher të shkëlqyer, sepse drejtojnë institucione të cilat ka një performantë shumë të mirë. Dhe pyetja e fundit, thot faksimile nga sekretari i Shteteve të Bashkuara u botuan tër gazetat, ju pse e mohoni? Bëhet fjalë për letrën? Unë se kuptoj se çfarë faksimile është botuar, kur unë po i kërkoj që të nxjerri faksimilen e letrës sime atëherë drejtuar, po themi, Departamentit të Shtetit. Unë s'pengoj njëri. Qofse ka gjë të tjera, ta nxjerrin apo si pas kanë një letër për këtë çështje ndaj meje dhe nuk pas kanë letrën që unë pas kam dërguar aty apo. Zoti Meta, ju falenderoj. Por nuk habitem, televizioni që e iniciojë këtë trillim nuk e ka për herë të parë, do të vazhdojë këtë çështje. Është një televizion që shërben grupime të caktuara politike. Nuk e kanë pranë mediat në fund, zoti Meta. Jo, jo, nuk është çështje medias, por duhet të ketë korrektes. Duhet të ketë një seriozitet, sidomos ku bëhet fjala për çështje të rëndësishme. Duhet të ketë një burim të konfirmuar. Nëse unë nxjerr i letër, do them që këtë letër kam konfirmim nga televizioni Klan, apo jo? Me spekulime, së është detyrimet mere. Atëherë ju falenderoj që ishit sot në studion e emisionit Opinion dhe në kuadrin e zhvillimeve ekonomike që më sa duket do të kenë prioritet vitin e ardhshëm, besoj që do të takojmë, diskutojmë sërish për Ministrinë e Ekonomisë tashmë. Do të bisedojmë për gjitha politikat ekonomike, jo vetëm për Ministrinë e Ekonomisë.
Faleminderit zoti Meta. Faleminderit. Nderuar televizikues, keni ndjekur këtë intervistë me zotin Ilir Meta, zëvendës kryeministër dhe ministër i ekonomisë, një intervistë fokusuar tek zhvillimet e LSI-s në raport me koalicionin qeverisës, në ato në raport me opozitën, parlamentin, si dhe me pyetjet e publikut në pjesën e tretë. Do rishihem sërish nesër mbrëmje, kur nesër dhe pas nesër emisioni Opinion do të jetë pas ndeshjeve të Champions League-s, pra në orarin më të zgjatur. Natën e mirë dhe mirupafshim.